Dhe këshmiri në një vit në bazë këtyre që thotë doktor Montanari, miku im. Dhe këshmiri në vit është 950.000 vetë në Itali. Dhe duke marrë tremurjoshin e parë që është nga janari 2000, 1 janari 2020 dhe para 10 ditësh që ka deklaruar doktori, me të njëjtën periudhë kohore, me janarin dhe marsin 2019, nuk është rrit vdekshmëria. Pra, nuk është shifra plus atyre dhe këto të koronavirusit. Pra, do të thotë, tja, po bëjmë një matematikë thjesht, sepse kështu përmend që dinë vetëm Lulbasha. Nuk jam fort i aftë. Jam shumë i aftë matematikë, por nuk jam i aftë, këtë i them kështu në sekondë, 950.000 veta, pristin për 365 ditë, me pak fjalë vdesin 1.780 ditë. Kanë vdek në 2019, 1.710 ditë, 780. Dhe në bazë statistikëve po vdesin, po japin vetëm numrat që gjojnë në koronavirusit 700 vetë dhe i mitë tjerë që vdesin nga infarkte vazhdon tjetë e njëta shifrë për Itali, pra nuk është alarm virusi sepse është më kërcënos, ngjitet më shpejt, kjo është e vërtetë. Por ishte edhe në 2019-ën. Ky virus, ndoshtë në 2019-ën u kuronte, sot nuk kurohet. Pra lihet me qëllim që vdesin njerëzit. Për të kriju panikë. Që vdesin më shpejt. Kjo është mëse saktë, mishtimi. Doktor Montanari thotë, së në 2019-ën, kjo pamja me këto skafandat e oksigenit, ekziston të në gjithdo spital këtë problem. I kishim, sepse duke qenë se kjo sismundje, kur të godet, blokon frymëmarrjen dhe është një virus, vira gripal, që godet mushrinit, jo stomakun apo zorët, i godet mushrinit dhe blokon frymëmarrjen totalisht. Dhe pa tjetër që u duhet oksigen natural, artificial, val. Pra nuk mund, nuk janë autosuficient. Këtë probleme kishim thotë edhe në 2019-ën. Por sot duke i bë publike dhe duke i nxjerr me kamiona ushtrie të degmit dhe duke tregu se si digjen në furrë, duke kriju panik. Ky është panik shtetëror. Nuk është panik smunja, është panik shtetëror. Për të marrë njerëzit mbyllur dhe diçka po zihen, duke fillu nga ekonomia që po e shkatërrojnë totalisht, dhe duke fillu dhe nga një tjetër aspekt, luftrat moderne, nuk bëhen më me pushkë. Si që thash edhe dje, pushkë tani dhe armë janë për me vrarë veten. Nuk janë me vrarë mikun, man. Pavarësisht ne si popull kemi veç vrarë veten, sepse kjo hakmarrje, gjakmarrje, shumë shumë tjera, janë një plagë shoqërore për ne shekullore. Por, edhe bota tani që i ka, për me vrarë veten, si ka për me për armik. Këtu bëhat luftë të talisht ndryshë, botona, teknologji, biologji, viruse, ekonomi, banka, financa dhe shumë shumë tjere me ten, me laps, me botona. Kjo është lufta e tretë botërore. Ka thënë papa, njerëzimi po shkon, njerëzimi sa po ka fillu luftën e tretë botërore. Edhe publikisht e ka thënë. Nuk ka përdor atë që aje Zoti e ka caktu si masati. Me një mu njerëzimin. Se ka hap arkën hala.
Estás a perceber? Minhas outras expressões, aí eu penso. Lucas Jones Arrasteiro também passa um bote. Guilherme Mala.